بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد Falënderimi I takon Allahut madhëruar, shumë me selam e salavatin mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, me familjen e tij të dashur, me shokët e tij besnik dhe me gjithë ata të cilët e ndjekin dhe për cilën këtë vetë Allah deri në ditën e fundit. Të nderuar besimtarë të pranishëm, vazhdojmë në atje ku mbetën gjumën e kaluar. Ashtu edhe ju kemi prezantuar, ju kemi paralajmëruar se para gjumës do të ketë disa mësime, disa derse, pikërisht jemi tek tema e syefaqësisë, apo ajo që ka njihet në gjuhën e fejes rija. Është gjuna për gjunave më të mëdha, është mëkat I madh. Është prej gjanave apo krimeve, anomalive që ta prish punën, ta zgjëson veprën e mirë. Tash për ashtu të pyja, si ka shansa njeriu me bë një punë dhe me hinë syefaqësia, me bë veprën jo për Allah, jo për Zotin, për filanin, për alanin, për X-in, për Y-in, për interes në kësaj dunjas, për dëni prapavia, janë forma të ndryshëm. Dersin e kalon fillon nga pika e parë, si manifestohet syefaqësia në trup. Edhe përmenëm prej formave, vazhdojmë në tutje, për shembull, si të regohet njeri se nuk I të bë punë për Zotit për syefaqësi. Thot një prej shembullve, kur njeri të regohet I do për dikuna, kinës është agjëru, nuk fol, nuk e ngren zanin, mi abo tjerë dhe kishon jam tuk agjëru. Edhe kjo vepër, edhe kjo akt, është në syefaqësi, është rrezikshëm. Apo fal namaz natë, jam I lodh vallon edhe pse son po foli, son po punoj, son po lëvizi, se unë e pram natën, në dim ka shku nata duke fal namaz. Kjo rrezikshëm. Apo bëhet çmos vetëm se tjerë me mendu se kimet vërtet pas ka bësh shumë ibadet. Apo I ka flok të shprishura, si ka drejtu. Pse vetë si krejnë flok? Pse vetë si drejton flokit, bu ba shembull, a bes kam pas vaj, gjithë natën dhe pranë, kam lexu Kur'an, kam fal namaz natë, kam bë dhikr dhe ma, kur ka zonë gjumi, kur u qova më nuk mujta. Ky veprat I ban sa për syefaqe. Një prej formave se si duhet njëri me largu ose me menjanu maksimalisht këtë formë të syefaqësisë transmetohet nga Isa a.s. nga Hazreti Isa I cili ka thonë, kur të agjëroj njeriu, le ta lyhet me vaj flok, edhe mikrën, edhe buzë, që mos e dallojnë njerëzit se është agjërues. Edhe njerëzit më nuk e provokojnë. Kur shohin ja, me s'ka shansa që ka agjëruar. Qëre, buzi pas ka ujë, sigur se me pas pi diçka, ka konsumu diçka. Mos milon tjetë më të provoku tyje që ti me nxjerr dhe një lloj syefaqësie. Ose kur ta jep, për shembull, me dorën e djathtë, le ta fshin nga dora e majtë. Kur falet, le ta mbyll derën shtëpisë, maksimalisht. Mos me lën që me kalu dikush, çish kanë ato fal. Pshele, mbyllja derën, portën shejtanit vezveseve. Nga sa Allahu e ka ndarë falendrimin, sikur se e pas ka ndarë furnizimin. Allah nuk ka nevojë një vepër, mja bë dhe për Allah edhe për filan. Kjo është shumë është rrezikshëm. Forma e dytë, syefaqësia në fjalë. Duke fol, komunikum, duke bë ders. Po, këto dhe hoxha mund të merr këtë kurth. Edhe mësuesi, edhe profesori, duke fol, I artikulon fjalë. Po për shembull, kur njeriu predikon, ose këshillon, ose bën një vajzë apo ders, flet për ata që është e mirë do të dobishëm për njerëzit. Jo me qëllim që t'ju udhëzojnë ka e mira, po me qëllim të rreshëm për aqitët se ki po brengozët për ta.
Për shembull, po flas pikërisht për vetë time. Tash unë kam marrë para juve, më ju dhon disa këshilla, disa porosi. Këta du të me bo vetëm për rizat Zotit. Jo, kishe më shtirë pa juve, valla unë e kam dertin e juve, se për veti jo. Kjo është rrezikshëm, edhe pse në fakt, kine nevoju për mësime, për porosi, për mesazha, çdo ditë me pas informata fetare, kjo është e kërkume, edhe lypën nga neve. Mirë po qëllimin, motivimin, ajo që ka na shtyn, mos me pas të i prapavi tjetër. Apo e shprehn fjalimin si superioritet ndaj tyre. Unë jam më i dishëm se juve. Unë fole se kam dituri më shumë se ju. Rasti i njëjtë është edhe kur njeriu i lëviz guzën duke i shtirë se është duke bë dhikër. Për shembull, rremeni çash, ky nuk do të bë dhikër Allah, subhanallahu alhamdulillah, po i lëviz guzën që tjerë me thëmë, ky sa po bëj ka dhikër Allah. Kjo është rrezikshëm është. Hiç mos ba. Fare më mirë mos ba se në këtë formë. Kjo t'i asgjëson vepra, ta prish ibadetin, ta prish imanin, e rrezikshëm është kjo. E kam përmend një fjalë, këtë kontekst kam e përdorur që ka thonë një nga xhallat e vjetër. Ka thonë, kulu liman lam yakun mukhlisa fala tut'ibu. Thuni atyre që nuk janë të sinqertë, mos të lodhën, mos të raskapitën, po mos i të bëjë vetat, jo për Allah, hiç mos bë më mirë, as sadaka, as xherim, as fjalim, as punë të hajrit, mos i nuk e bën për i Zotë Allahu xhaleshanu. Po ashtu duke folur me mimik, me elokuencë, me polemik, fol për atjetër që të di shumë hadithe për me, e fjalorin e bukur, fokusohet vishte fjalorin e aron esencën, bërthonë më që është qëllimin për i të Allahu xhaleshanu. Edhe kjo gjasa të këndnoja se mund më konë suifatsia në fjallë. Përmen shumë hadithe, shumë ajete, shumë derset i qenis, që me përcjellë mesazh, unë jam më i ditur, unë jam më i krushëm se të tjerë. E këtë kontekst Allah ka përmen një ajet në Kur'an. Duke mja bo me di se këta njerës që bëjnë kësi vepra, që është ashen më kam pru. Ka pru Allah në Kur'an në Suratul Beqare, në kaptinën e lopës, ajeti 264. Ja ju e ledhine amenu, la tubtilu sadaqatikum bil menni wal adha. O ju që kene besuar Allahun xhaleshanu, mos i prishni lëmoshat e tuaj, mos i prish sadakojën tane, mos i prish hajratin tanë, zeqatin tanë, me krenim dhe ofendim, mu krenu dhe sadakan. Unë e zbata dorën filanit, unë e një mua jetimit, mos e prish veprën, rruju la të pëtylu, mos i asgjësoni, mos i prishni sadakat dhe lëmoshat e juaj me ofendime edhe me krenime, duko krenu. Kelledhi yunfiqu malehu ri'a an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Këta e ka përgjësu Zotë, ka thonë, sikur sa i njeri i cili jep me pasurinë e vet, harxhon, sy e faqe, nuk e ban as për Allahun, as për ditën e Kiametit. Ky njerë i ngjasoj kaktina. A gjerë sadaka, edhe ban me krenim, me ofendim, me qallëm, me mendje moci, i ngjan sikur sa i që shpenzon, jo për Allah, për sy e faqe, as Allah nuk e beson, as ditën e fundit. Se rrezikshëm kjo. Më pastaj thot, فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ صَفْوَانٍ عَلَيْهِ تُرَابٌ فَأَصَابَهُ وَابِلٌ فَتَرَكَهُ صَلْدًا لَا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِّمَّا كَسَبُوا وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ. Pastaj thot, shembull i tij është si një gur i madh, një gur shkëmbi i madh, që është e lëmuar që mbi të ka pak dhe, e kur e godet një shi i madh, e zhvesh e le lakur e qakurit. Ata që bëjnë punë formale, jo me shpirt, jo me zemër, jo me sinqeritet, po i kanë me kamuflazh, me formalitet, nuk ka rinë asgjë nga ajo që kanë punuar. Allahu nuk e udhëzon një popull jo besimtar. Çfarë shembull bukur. Imagjinoni një gur i madh, është i lëmum, mbi gurin ka dhe. Që ky dhe, a di kur qëndron? Kur s'ka stuhia, s'ka shi, me arë një shi, e fryn edhe e zdron,
jeti të zhveshur, qështu ai cili ban punë ca për sy e faqe. Ditën e kiametit, Allahu ja largon bati të zhveshur kur që nuk ban për rizat Allahu xhaleshanu. Është e rrezikshëm. Kujdes dhe kujdes maksimalisht. Forma e tretë, syefacia në veshje. Qysh o gjo? Edhe në veshje, ka gjasa njeriu do më shfaq elegant, i bukur dhe jeshëm, ka gjasa dhe këtu njeriu me ra në kraskën e syefacijës. Edhe pse tesha e bukur është një sen që kërkuar. Ka thonë i dërguar e Allahut, nuk hin në xhenet a njeri i cili në zemrën e tij ka një grimcë mendje madhësie. Nuk e pranon xhenetin. Mendje madh jo, vetëm njerëz që janë modest. Njëri kur ndëgjoi nga sahabët të pranishëm, tha ja Rasulullah, pa që vesh pekat e bukura, edhe këpucet të bukura, a është mendje madhësi? Tha jo. Ja korrigjoi atë konceptin e gabum. Tha jo, Allahu është i bukur dhe don të bukurën. A di shka është mendje madhësia? Mendje madhësia është me refuzu të vërtetën edhe me nishmu njerëzit. Edhe një definicioni apo përkufizimi i mendje madhësijës që ka shkak njeriu nuk hin xhenet, nuk e pranon, e refuzon xhenetin, kur njeriu e refuzon të vërtetën. Ja vjen dikush njëri më i vogël se ti. Ja thot një të vërtetë. Ky e refuzon. Hajde be, pyetoj me marr. Kjo është mendje madhësi. Na do të më marr të vërtetën të hapun prej çdo kujt i cili e afron e kujdes atinal atje atë pjesën e juve. Nëse dykush promovon dhe një hap të vërtet, edhe nuk ka njëri thjesht, edhe nuk ka pa shkollë, edhe nuk ka një vogël, përderisa ta tregon të vërtetën, ti do të më pranu. Zemra e pastër dhe e çiltër, që është modest, pranon. A ka e qartë? Edhe dyta është selektimi i njerëzve. Jo, po në piktyve nuk marr. Për atyve nuk marr. Ja se këta e katonar, ja se këta e këtë komunitet. Kjo racë, kjo ngjyrë. Jo. Jo vëllezër të dashur. Kjo smundje është ignorancë. Kjo është mendje madhësi, e cila ndëgjoni, na pengon mos më fut në xhenet. E tash me gjithë këta që elegancën duhet me pas, sidomos ditën në xhumë, duhet më vesh me teshat e mira, me pekat e mira, me aromën e mirë, mos me shqetësu as të djathtin, as të majtin, as para vetës, as mas, se në xhamimi duke ardhur, të marrë me sevape. Ka gjasa në veshje, disa njerëz manifestojnë syefacien. Për reklam, marketing, do mjerit namin e vetë. Syefacia në veshje është kur njeriu vesh rroba me qëllim që mesi ku jeton të paraqitet si njeri i përvuajtur dhe i mirë. Vesh diçka të mandaushit apo diçka të thjeshtë, edhe modeste, që tjerë me dhanë, kana gjyna beke, dhem ka beke, ky kana shumë basket, ky fare bese do ka dunja, ky pas ka fiksionimin e re. Demek, veshja që ka e ban ki, pas ka një prapavi, e ka një qëllim. A për mendive se syefacia ka lidhë direkt e zemra, bashkë të e kuat punktin, vendimin. Kurse në zemrën e ti, a i nuk është i tillë. A i shfaqet për atjeve që jam i përvujtur, unë e kam slam, e kam fukarallëk, ekstreme, nuk është. Po vetëm, me kryu simpatitet e tjerë. Po ashtu veshja rroba të leshit. Për shembull, ka gjasa, dikush, edhe duke menu me praktiku një sunet të pejgamberit, nëse nuk e ban me qëllim të mirë, i vesh petkat më të gjana, edhe kjo kërkohet, burrit mi pas më të gjana, jo të ngushta, që të sera kemi të rejtë veret e gjematit, i ka petkat pantallona të ngushta, fal namaz, ban ruku, i përshkruhet i gjithë profili trupit. Kjo s'është mare, më falë, kjo është mare, bile. Do t'i kish pak disi më të gjana. Po dhe që kjo që e ban, e ki dhe një prapavi që më shfat për tjetër, unë e përdona modest para Zotit. Edhe kjo ka gjasë e minë në syefacijën. Apo, që përgjit për gjallartë është, për më dhe vetën time, e veshat thesin, a me dijen kohë, pse
Kënë se unë jam oqë i madhë, djetari madhë. E bani këtë qëllim, syfaci. Pa e vesh, ose duhet që je pak si kërkohet në xhami, mu dallu për xhamatit, jo me qëllim, mu lavdru, superioritet në qeve. Atëre, gjallësat mund me konë syfaci. Forma tjetër, syfacia në vepra. Syfacia në vepra është kur njeri ju shoqëron, apo fton në gosti, që njerëzit të ndershëm vetëm, që të tjerë të shohin se ki shoqërohet me njerëzit e ndershëm. Qëre, i thinë dark, i thinë në drek, ato të mirë, që mi thonë tje, ky shoqërohet vetëm me burat e mirë, vetëm me sinqert, nuk me kemë në dhomën e vetë. Kjo lejohet, ama jo qëllimin, po thjesht e bëj se Allah ka urdhëru që du të me njën me njerëz të mirë, me mësuesit, me profesorët, me të ndershmit, ata që kanë ndërgjegjën e pastër, ata që nuk kanë dëni shenjë të keqe, ama jo me prapavi. Këtë vërejet tek prapavia. Syfacia është edhe kur njeriu me rregull fal namaze në pranit e tjerëve, e kur është vetëm ai në faljen e namazeve e ban me përtaci, për shembull. Fal namaz xhami, mashallah. Mirë po në shpe, kur falet, shpet e shpet. Dallon ky namazi këtu atje, pse ban? Tu prani masa, tu më shofin, unë sa bukur falna, sa gat falna, sa mirë falna, mu marë shimë dhe jurnet. Kjo është namaz i munafikave. A nëse që namaz e falë dhe në shtëpi me të njëtën tretman, me të njëtën tempo, a i thona që kjo është i sinqertë, ama në shpejt e shpejton, e ka përshkujt pejgamberi sallam, edhe Allah në Kur'an, edhe pejgamberi sallam. Allah ka thënë Kur'an, inel munafiqina yukhadi'un Allah. Munafikat dojnë me mashtru Zotin, wa hum khadi'un. Ndërsa ata vetën e mashtrojnë. Wa idha qamu ila salatu qamu kusala. Kur ngritën në fal namaz, falën. Imagjino, falën. Qamu kusala, mi po falin me përtaci. Roha nas që ta shohin njerëzit, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Dhe nuk e përmendin Zotin vetëm pak. E një hadithi pejgamberit e sqaron dhe e përkthen shumë qartë këtë ajet. Thot pejgamberi Allah, shembulli i munafikit që e fal namazin është kur vjen namazi i kindis e zvarit, e vonon namazin e kindis, po thuaj që tu akşami, shpejt e shpejt, merr abdes, fal namaz, atë shpejt sikurse kunusi që ja koka e kallamoçit. Imagjinoni çfarë. Shpejt e shpejt ban rukun dhe sejdën, edhe nuk e përmend Zotin vetëm ta. Shembulli i munafikave. Domethënë bëhet aktiv dhe i gjallë në mast, kështu të bëj ibadet, kur veçohet në vetmi, kjo është dembel, kjo është parazit dhe kjo është përtac. Kjo është prej formave të syfacijës në vepra. Allahu na rujt. Allahu na rujt. Munoni maksimalisht vëllezër të dashur, se punë, namazet, që kjo është kapitali i madh i jon. Nëse të këta nuk e bëna pastër dhe temiz, po nuk bëna me asgjë. Kena më shumë minus para Allahut Gjeleshanu o Gjelle Gjelalu. Allah në Kurani ka përshut e këto njerëz. Në Suratul Beqara, në faqen e parë të Kuranit. Wa minan nasi men yaqulu amana billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Janë disa njerëz të cilët deklarojnë dhe shfaqen para të tjerëve se ne besojmë Allahun dhe ditën e fundit Allah do të nuk janë besimtarë. Edhe pse deklarojnë. Sa ta vetëm deklaratë kanë. Yukhadi'un Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ata tentojnë. Tendenca e tyre është me mashtru kanë Allahun dhe musliman. Po le ta dinë thot Allahu se ata e mashtrojnë vetëm vetën e tyre, nuk janë ka ndjenë ata. Këtë janë të dëshikuese, kjo të bëj film. Artist, aktron. Fi qulubin marad. E tregon Allah defektin. Në zemrat e tyre ka smundje. Defekt, ile. Fazadahum Allahu marada. Allahu ja shton dozën. Më se s'po do me shëru, ta shton dozën e smundjes, që smundja shpirtërore, kur që nuk ka smundja trupore, flama, gripi, sheqeri, indyra, zemra, kjo çdo kush me ka plu, ama smundja shpirtërore, me gjemallësia, krenjaria, syfacia, kamuflazha, këto janë të rrezikshëm, këto janë kanceri i shpirtit. Walahum adhabun alimun bima kanu yukdhibun. Thot Allah, në zemrat e tyre kanë smundje, ne u ashtojmë dozën e smundjes, edhe do të kenë dënim të dhëmshëm si merit çka e kanë vepruar ata. Si merit në ata që e kanë vepruar. Atëherë mbet
në gjumon vijuse, pika tjera dhe forma dhe manifestime tjera se si bën syfacie pasi që është afu dhe koha e zanit të gjumos. Nusë Allahu Gjeleshanu Gjellë Gjellalu, Allahu nga largohen të smudje, Allah në pastor zemrat, shpirtat, trunin, në këto vezë dhe kësia. E këta du të më lutë me Allah, o Zot, largojmi. O Zot, çdo një fakt që kam në zemër, largojme nga zemra ime. Çdo gënjeshtër që kam në gjuhë, o Zot, pastroj ma goje. Sa më shumë që afrosh me Allahun, nevoja për Zotin, kjo të ndihmon tyje me dalë faqevar në dynja dhe botën tjetër. Allah ju nderoj. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.